Ishte një ditë e mbarë kjo për skiatorët shqiptarë këtu në Kolashin. Të gjitha përfunduan garën, ndërkohë që Erjon Tola u rendit sërish në podium. Në slalomin gjigand Tola u rendit i dyti në klasifikimin e përgjithshëm dhe i pari në Ses Cup. Deri tash është super akoma. Vazhdojmë me performancet e mira të ditët e kaluara edhe po vazhdojmë në atë rrymën e mirë. Një garë mirë edhe për Kevin Qerimin, i cili e kishte debutim në këtë disiplinë. 16 vjeçari e përfundoi i teti pas dy zbritjeve. Paraqitje pozitive edhe për Ezio Leonetin, Vasil Verigën dhe Chiara Di Camillo, e bashkuar së fundi me ekipin shqiptar. Ishte gara e parë pas dy vitesh. Përveç disa gabimesh të vogla, për mua ishte një garë shumë e pëlqyeshme dhe besoj se bëra më të mirë. E shtuna do të jetë dita e fundit e garave në Ses Cup në Kolashin, ku marrin pjesë ekipe nga Ballkani dhe vende të tjera të Europës. Këto gara shërbejnë edhe për pikë në renditjen e Federatës Ndërkombëtare të Skive.